rëndësishme të mbizotroj marrëdhënie me të gjithë fqinjët, dhe padyshim edhe me Greqinë. Do të bëj gjithçka për të përmbushur detyrimet e mia. Presidenti Meta kërkon transparencë për bisedimet me Greqinë, fqinjësi e mirë, por në respekt të kushtetutës. Bushati deklaron se janë ende 3 çështje të pambyllura. Komisioni Evropian propozon liberalizimin e vizave me Kosovën, tha që konsideron fundin e përpjekjeve disa vjeçare për ankorim në portin e Bashkimit Evropian. Kritika në parlament për mungesën e rezultateve mbi diasporën Kodheli vend dyshimajkon do ketë rezultat nëse do të qëndrojë ende në detyrë. KPK zbulon paregullësi në pasuritë e një gjyqtari dhe një prokurori. Nela kishte bler me paratë e motrës. Metalla kishte në llogari paratë e kompanisë që fitoi gjyqin në Strasburg. Ligji për teatrin kombëtar mbeten në derën e presidencës edhe 12 ditë afat për vendimin. Meta për dekretin nuk do ndikohen nga mendimet e të tjerëve. Shikues nderuar, mirëmbrëma, jemi me edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vjoj menjëherë me zhvillimet kryesore gjatë konferencës së përbashkët me homologen kroate. Presidenti Meta u shpreh edhe për marrëveshjen e detit mes Shqipërisë dhe Greqisë, si dhe për situatën e krijuar në institucionet e drejtësisë. Ndërsa presidentja kroate tha se shqiptarët janë miqtë e Kroacisë në kohë të vështira. Presidentja kroate Kolinda Grabar-Kitarović këtë të mërkur nisi vizitën në Shqipëri ku do të takohet me autoritetet më të larta të vendit. Në konferencën e përbashkët me presidentin Meta u konfirmuan marrëdhëniet e mira mes vendeve. Madje i përkufizuan si miq të mirë në kohë të vështira, duke u referuar luftës për pavarësinë e Kroacisë dhe angazhimin edhe të vullnetarëve shqiptar. Në kuadër të fqinjësisë së mirë, presidenti Meta ju përgjigj gazetarëve edhe për marrëveshjen e detit mes Shqipërisë dhe Greqisë, duke thënë se do të angazhohet në mënyrë konstruktive bazuar mbi transparencën. Do t'ju siguroj që do të bëj gjithçka për të përmbushur detyrimet e mia në mënyrën më konstruktive, po gjithmonë në respekt të kushtetutës së vendit dhe të transparencës dhe bashkëpunimit, si me qeverinë, ashtu edhe me Kuvendin e Shqipërisë, që kanë përgjegjësitë e tyre për këtë proces. Presidenti Meta kërkoi bashkëpunimin e palëve politike për t'i dhënë fund bllokimit të institucioneve të larta të drejtësisë. Duhet të theksoj rëndësinë e bashkëpunimit midis qeverisë dhe opozitës për të tejkaluar çdo moment të vështirë apo të paparashikuar, i cili mund të vërë në vështirësi funksionimin e institucioneve të drejtësisë, krijimin e institucioneve të reja aq domosdoshme. Presidentja Kolinda Grabar-Kitarović shprehu mbështetjen për integrimin e Shqipërisë në BE dhe falenderoi shqiptarët për kontributin e dhënë për pavarësinë e vendit të saj. Nga 18.000 shqiptarë që jetojnë në Kroaci, 2.500 ishin vullnetarë në luftën e Kroacisë, 87 humbën jetën dhe 37 janë të zhdukur. Kjo është një çështje shumë e madhe për ne dhe jemi mirënjohës shqiptarëve që luftuan për lirinë e vendit tonë. Pa u larguar nga emocionet e futbollit, vlerësimet i takuan skuadrës së Kroacisë, e cila për herë të parë ishte në një finale të botrorit. Duke e uruar edhe për performancën e jashtëzakonshme të ekipit të Kroacisë në kampionatin botror të futbollit, Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka sqaruar çështjen e piramidave në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë, duke deklaruar se nuk ka marrëveshje për ndryshim kufish, por flitet për një proces teknik mbi mirëmbajtjen e tyre. Bushati nuk dha një afat se kur do të përfundojnë negociatat, por tha se grupet negociatore janë duke shqyrtuar 3 projekt marrëveshje, atë të kufizimit detar të piramidave si dhe të menaxhimit të incidenteve kufitare. Negociatat për kufirin detar nuk janë ndërprerë, por nuk ka ende një afat kur ato mund të përfundojnë. Kjo u garantua nga Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, i cili thotë se grupet negociatore janë duke shqyrtuar 3 projekt marrëveshje, ato të kufizimit detar, të piramidave dhe menaxhimit të incidenteve kufitare. Ne shpresojmë që me 3 projekt marrëveshje e mbyllim gjithë çështjen që është në diskutim për sa i përket detit dhe tokës. Kreu i diplomacisë shqiptare sqaroi dhe diskutimin për çështjen e piramidave, duke theksuar se nuk bëhet fjalë për ndryshim kufish. I vetmi që bën sikur se ka kuptuar është
Sali Berisha, nuk bëhet fjalë as për ristrukturim kufish, as për rishkruar kufi e tjerë e tjerë. Janë të gjitha aktet ndërkombëtare të cilat janë detyrues si për Greqinë ashtu dhe për Shqipërinë për sa i përket kësaj çështje. Bëhet fjalë thjesht për një proces teknik që ka të bëjë me piramidat dhe me mirëmbajtjen e tyre në kufirin toksor. I pyetur për raportin me presidentin, Bushati sqaroi se duhet një tjetër autorizim, këtë herë për miratimin e tërësisë të marrëveshjes me shtetin grek. Është një komunikim institucional, jemi përpjekur për të shkuar përtej thjesht detyrimeve që përcakton ligji dhe besoj se do të vijojë i tillë deri në fund të procesi. Ja kam thënë disa herë që nuk ka asnjë arsye për protagonizëm apo për bllokim për sa i përket këtij procesi ku ne gjithë duhet ta konsiderojmë veten pjesë një ekipi. Bushati tha se qeveria shqiptare gjatë gjithë diskutimeve me shtetin grek për kufirin detar i ka qëndruar besnik vendimit të gjykatës kushtetuese. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati raportoi në Kuvend mbi situatën dhe përgatitjet për procesin e negociatave me BE-n, duke u shprehur optimist për një përgjigje pozitive në vitin 2019. Por opozita në komision kërkoi dorëheqjen e tij dhe qeverisë, duke theksuar se kanë dështuar me aspiratën kryesore të vendit, që është integrimi. 6 mujore. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ishte në Komisionin e Jashtëm Parlamentar për të raportuar mbi situatën dhe përgatitjet për procesin e negociatave me BE-n, por u përball me kërkesën e opozitës për dorëheqjen e tij dhe të qeverisë. A mund të qëndrojë kjo qeveri, ky kryeminist dhe ju më në krye të vendit mbasi ora flamuri, pika kryesore e programit dhe aspirata e madhe e Shqipërisë? Me qenë se përmendet shtratin e negociatave, po mendoj që kjo ëndra që ngadalsohet duhet ishte një stil prej rilindasi në Partinë Demokratike. Opozita pretendon se qeveria po bën propagandë se Shqipëria ende nuk e ka një datë për negociatat. LSI dhe PD pretendojnë se krimi dhe korrupsioni e kanë larguar Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Jo vetëm po largoheni çdo ditë nga negociatat, por me këtë rrugë që jeni nisur ju, padyshim, ju po vini ndryshim edhe vetë marrëveshjen e stabilizimit e asociimit. Por Ministri Bushati tha se Shqipëria është në rrugën e duhur për të marrë statusin kandidat në vitin 2019, ndaj apeloi për bashkëpunim. Një klim më mirë kuptuese politike vetë se e ndihmon përparimin e Shqipërisë në këtë proces. Negociatat janë në horizontin e 2019-s, komisioneri përcaktoi madje edhe afatin për hapjen e kapitujve të parë negociues. Komisioni u përfshi në debate nga këmbgulja e nënkryetarit Tritan Sheu për të marrë fjalën për procedurë dhe nga refuzimi i kryetares Mimi Kodeli për ta lejuar të flasë. Kjo solli ndërprerjen e seancës dëgjimore. Ky moment nga demokratët u lexua si tentativë për të mbyllur gojën opozitës dhe frikë mazhorancës për të përballur me argumenta. Frika tashmë nga e vërteta dhe frika për të përballur si me antarët e opozitës, po dhe me të vërtetën, besoj që është e dukshme për gjithë qytetarët shqiptarë dhe nuk është normale, sepse në fakt i mashtrosh ata që negociatat janë çelur, kur jo vetëm që nuk janë çelur, por Shqipëria do duhet kaloj tashmë në kushte të përcaktuara fare qartë nga konkluzionet e Këshillit Evropian. Ministri Pandeli Majko është gjendur përballë kritikave të opozitës në Komisionin e Jashtëm. Deputetja Rudina Ajdari ka theksuar se për gjatë një viti nuk ka patur asnjë rezultat. Ndërkaq kryetarja e komisionit, Mimi Kodeli, ka replikuar kur ka shtuar se nëse Majko do të jetë në detyrë do të ketë më shumë rezultate vitin e ardhshëm. Opozita u shpreh kritike për punën e Ministrisë së Diasporës për gjatë vitit 2017. Deputetja demokrate Rudina Ajdari, e vetmja përfaqësuese e opozitës që ishte e pranishme në seancën dëgjimore me ministrin Majko në Komisionin e Jashtme, u shpreh se puna e kësaj ministrie është e papërfillshme dhe nuk ka realizuar asnjë nga pritshmëritë. Majko nuk kishte një përgjigje për demokratën, por ishte kryetarja e komisionit Mimi Kodeli që me nota humori u shpreh se këtë vit do të ketë më shumë rezultate nëse Majko do të jetë ende në detyrë. Siç është paralajmëruar më parë, në shtator do të zhvillohet edhe Asambleja e Partisë Socialiste, ndërsa kryeministri Rama ka paralajmëruar analizat të ministrave në vjesht. Diaspora ka nevojë të bashkëpunojë më shumë me qeverinë shqiptare. Shikoj këtë vit si një vit që në fakt nuk është bërë asgjë. Padyshim që ndaj të njëjtin mendim, opinion me zonjën Hajdarin, do të vijë një vit më mbrapa. Uroj që ministri të jetë po zoti Pandi,
Jo, e them për skaramanci këtë, ministër. Ministri Majko në fjalën e tij vuri në dukje problemet me të cilat përballet diaspora shqiptare, si problemi i pashtetësisë apo vota e diasporës. Ne nuk mund të hedhim asnjë hap për sa i përket drejtës së votës së shtetasve pa votën e opozitës. Ky është një vendim që në fund fare do të takojë Komisioni të Reformës Zgjedhore. Shkruajtur grupi punës, më sa di, për të rishikuar projektligjin, për të shkruar një ligj të ri të shtetësisë. Në seancën dëgjimore u miratuar rezoluta për reformën e politikës shtetërore për diasporën. Kosova është drejt liberalizimit të vizave, ndërsa Komisioni Evropian ka njohur plotësimin e të gjitha kritereve. Komisioneri i Emigracionit Dimitris Avramopoulos gjatë dhënies së rekomandimit pozitiv inkurajoi Parlamentin dhe Këshillin Evropian që të procedojnë sa më shpejt me hapat e tjerë, ndonse nuk dha fate konkrete. Ndërkaq presidenti Thaçi në konferencën për mediat u shpreh se pret që procesi të përmbyllet në 3 ose 4 muaj të ardhshëm. Komisioni Evropian ka rekomanduar liberalizimin e vizave për Kosovën pas konfirmimit se Prishtina zyrtare ka përmbushur të gjitha kushtet, ndër të cilat më të debatuara ishte ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malinezi, si dhe lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Lajmi u bë i ditur nga Komisioneri i Bashkimit Evropian për Emigracionin Dimitris Avramopoulos, i cili gjatë një konferencë të përbashkët me presidenti Thaçi i bëri thirrje Parlamentit dhe Këshillit Evropian që të procedojnë me shpejtësi hapat e mëtejshëm, pasi sipas tij Prishtina i ka përmbushur detyrat e shtëpisë. Kosova ka vjuar duke plotësuar të gjitha standardet, të cilat ne i konsideruam në fakt të plotësuara që në maj të 2016-ës. Tani është në dorën e Parlamentit Evropian dhe të Këshillit Evropian që të ecin përpara dhe të adoptojnë propozimin e Komisionit dhe i inkurajoj që ta bëjnë diçka të tillë sa më shpejt. Avramopoulos u pyet edhe për një afat të mundshëm mbi liberalizimin e plotë të vizave, por u shpreh përmes gjuhës figurative se tashmë kanë mbetur 100 metrat e fundit për të përshkuar. Ndërkaq, presidenti Thaçi nga ana e tij deklaroi se shpreson që kjo distancë mund të arrihet brenda një periudhe 3 ose 4 mujore. Më tej Thaçi e cilësoi momentin si diçka historike për Kosovën, por e bëri të qartë se nuk flitet për një dhuratë, por për një proces të merituar. Me dua të nënvizoj se kjo nuk ka qenë një dhuratë, por merit dhe një mirënjohje e punës së vështirë që kemi bërë së bashku. Në mbyllje, Thaçi garantoi komisionerin Avramopoulos se Prishtina zyrtare do të vijojë të punojë me të gjitha kapacitetet për të përshpejtuar në maksimum avancimin e procesit integrues. Kur të gjithë i kanë syt nga presidenti Meta për dekretimin ose jo të ligjit për teatrin kombëtar, vetë kreu i shtetit thotë se nuk do të ndikohet nga asnjë faktor jashtë. Në fill pas tij, kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia është shprehur besim plot se Meta do të vendosë pro teatrit të ri. Kur kanë mbetur dhe 12 ditë kohë në dispozicion të kreut të shtetit për dekretimin, refuzimin ose lënjën në fuqi me heshtje për ligjin e teatrit kombëtar, vetë presidenti duket se nuk ka asnjë nxitim për të thënë fjalën e fundit më parë. I pyetur nga mediat për një çështje kaq delikate, presidenti Ilir Meta tha se vendimi i tij nuk do të ndikohet nga asnjë faktor i jashtëm. Dua t'ju siguroj që në çdo vendim nuk do të ndikohet nga asnjë faktor jashtë atyre përgjegjësive që ka presidenti. Të gjendur në një tryezë, fill pas deklaratës së presidentit, kryetari i Bashkisë Erion Velia ka zgjedhur një shprehje të kreut të shtetit, duke thënë se është i bindur se do të triumfojë dashuria dhe qetësia, duke i dhënë udhë ndërtimit të teatrit kombëtar. Unë shpresoj tek presidenti si institucion, po dhe si person. Kështu që besoj që dashuria dhe qetësia do triumfojë për diçka për cilën besoj ka konsensus publik tashmë. Kuvendi mbyll punimet me 23 korrik, një javë para përfundimit të afatit të dekretit të presidentit. Këtë koincidencë deputetët e opozitës e shohin si tërheqje të qeverisë për ligjin e teatrit, pa llogaritur që në çdo moment kreu i kuvendit ka të drejtën të thërrasë parlamentin në seancë jashtëzakonshme. Qeveria i thriti mendjes dhe njoftoi datën 23 korrik, ditën e fundit të këtij sesioni parlamentar, nuk po tenton më që të sjellë dhe të presë dekretin e presidentit për ligjin e teatrit. Më herët nga Selia Blu, deputeti Albana Vokshi i bëri thirrje kreut të shtetit dhe prokurorisë që të nisë një hetim, pasi sipas saj qeveria gënjen kur thosë se kompania që po ndërton është pronar kufitar me pronë e teatrit kombëtar. Sipas Partisë Demokratike, kompania ka në pronësi vetëm 298 metra katror dhe jo kufitar me teatrin. Fusha SHPK, të cilën Edi Rama po e përdor si kompani guac për pastrimin e parave të drogës dhe të korrupsionit, nuk është pronar kufitar me pronën e teatrit, siç thot
qeveria në ligj. Me 5 korrik, mazhoranca miratoi me 75 vota ligjin për teatrin kombëtar pas 12 orë diskutimesh, por shembja godinës së vjetër dhe ndërtimi i teatrit të ri pritet që këtë teatër të jetë pjesë e debateve në seancën plenare. Numri të punësuarve nuk është i vërtet në një kohë që të ardhurat nga tatim fitimi dhe sigurimet shoqërore nuk janë rritur. Ky ka qenë argumenti i bërë nga nënkryetaria e Komisionit të Ekonomisë, Qorida Tabaku, për Ministrinë e Financave, por zëvendës ministrja e kundërshtoi këtë deklaratë. Ndërkaq, kreu i Komisionit të Ekonomisë, Erion Braçe, ka bërë një propozim shokues duke kërkuar që të gjitha borderot të sillen në komision për të verifikuar shifrat. Mbledhja e Komisionit të Ekonomisë devijoi nga programi duke u përqendruar në debatin për punësimin. Nënkryetaria Qorida Tabaku tha se shifrat e publikuara nuk janë të vërteta, pasi nëse do të kishte rritje të punësuarve, atëherë do të rriteshin edhe të ardhurat në buxhet. Tabaku shpreh se zyrat e punës janë inekzistente. Në qoftë se do kishim atë numër të punësuarish, duhet ishin rritur edhe tatimi mbi të ardhurat personale, po me të njëjtin ritëm, ndërkohë që edhe tatimi mbi të ardhurat personale është rritur vetëm 1 miliard. E njëjta gjë edhe me sigurimet shëndetësore. Ku i keni gjetur 60.000 punësuarit? Ku janë? Në zyrat e punës, meqense thatë që zyrat e punës ofrojnë informacion që ka vende pune. 407 punë aktive, thoshte informacioni zyrës punës në datën 4 korrik. 88.862 punë kërkues. Ndërkohë, zëvendës ministrja e Financave kundërshtoi këtë argument duke prezantuar shifrat e të punësuarve në muajt e fundit. Në muajin paraardhës, numri personave të punësuar nëpërmjet zyrave të punës në Shqipëri ka qenë 3.591 persona që janë punësuar nëpërmjet zyrave të punës. Një muaj më përpara ka qenë 3.434, një muaj më përpara ka qenë 2.796. Ne kemi thuajse dyfishin e vendeve të lira të punës aktive në këtë moment krahasuar me numrin e personave që ne punësojmë. Për të mbyllur debatin, kreu i Komisionit të Ekonomisë i kërkoi Ministrisë së Financave që të sjellë borderote të punësuarve. Të vi gjithë lista e borderove. Borderot e vitit 2013 dhe borderot e tanishme. Silleni, ose bëjeni ju publike ku doni, me qëllim që të kuptohen njerëzit. Kuptojnë se ndryshe se pranon kërkush këtë gjë. Kjo histori nuk mund vazhdojë kështu. Nënkryetaria e Komisionit akuzoi Ministrinë e Financave se po fshet dhënat fiskale pasi nuk janë realizuar të ardhurat dhe investimet. Sot është ditë e mërkurë, ndërkohë që bëhet pothuajse 1 javë që i kam kërkuar këtë. Unë e kuptoj që situata me të ardhurat nuk është nga më të mirat, e kuptoj që qeveria nuk do të publikoj njëkohësisht edhe shpenzimet, nuk do të publikoj as investimet publike, që në fakt janë turpi më i madh që mund të ketë ndodhur. Komisioni miratoi 3 marrëveshje midis të cilave edhe marrëveshjen me Bergh për financimin e projektit Hekurudhat Shqiptare, për rehabilitimin e linjës hekurudhore Tiranë-Durrës dhe ndërtimin e linjës hekurudhore për në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Për 5 orë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka zhvilluar 4 seanca për gjyqtarët dhe prokurorët, të cilët po kalojnë fazën e parë të kontrollit. Por ndërsa gjyqtarja e krimeve të rënda, Nertila Kosova dhe prokuroria Antoneta Sevdari kanë kaluar me sukses testin, në pikpyetje është karriera për prokurorin Arben Nela dhe gjyqtarin Ervin Metalla. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit këtë mërkur ka nisur punën me vendime pozitive. Në orët e para të ditës, trupa ka deklaruar se prokuroria Antoneta Sevdari, kandidate për në KLP, dhe gjyqtarja Nertina Kosova në KLG, do të qëndrojnë në detyrë. Vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit Antoneta Sevdari me funksion prokurore në prokurorin e gjykatës së shkallës së parë Tiranë. Vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zonjës Nertina Kosova me funksion gjyqtare pranë gjykatës së apelit për krime të rënda Tiranë. Më pas u vijua në 2 seanca dëgjimore për zëvendës prokurorin e Tiranës Arben Nela dhe gjyqtarin e gjykatës së apelit Ervin Metalla. Por ndryshe nga 2 kolegët e tyre, për prokurorin Nela dhe për gjyqtarin Metalla, KPK ka konstatuar probleme me pasurinë. Sipas raportit të ilët të KPI-s, prokurori Nela ka bërë deklarim të pasakt pasurie, si dhe nuk ka burime të lishme. Ai rezulton me 3 apartamente në Tiranë, një 94 m2 në rrugën Frederik Shiroka, bler 41.000 euro, për të cilin ka deklaruar se ka si burim të ardhurat nga rroga, si dhe një uha 20.000 euro të marrë nga motra e bashkëshortes.
Një apartament 136 m2 ndodhur në Lana Bregas, Tiranë, për të cilin sipas KPK-s ka mospërputhje në deklarimin e vitit 2011 dhe kërkesës së legalizimit, si dhe ka mungesë burimi të lishëm për blerjen e trullit. Kjo pronë sipas KPK-s nuk është deklaruar nga viti 2003 deri në vitin 2009. Si dhe një apartament 67 m2 në pronësi të bashkëshortës së tij. Komisioni ka konstatuar probleme dhe me gjyqtarin e gjykatës së apelit Ervin Metalla. Në seancë zgjimore u mësua se sipas LDKP-s, ai nuk ka probleme me pasurinë, pjesës së cilës janë një apartament 96 m2 dhe një garazh të blerë në Tiranë në vitin 2007 me kredi. Por ndërkohë nga hetimi i KPK-s, mësohej se Metalla ka marrë një kredi si i pastre për një shtëpi në Durrës. Gjithashtu ka marrë dhe një kredi tjetër lehtësuese. Mësohet se njërës prej kredive, ai ka ndryshuar destinacionin e kredis, duke ja kaluar të vëllait. Po kështu, Metalla ka përfaqësuar një firmë në gjykatën e Strasburgut, të cilës i është pezulluar aktiviteti në Shqipëri. Dëm shpërblimi që firma fitoi në gjykatën e Strasburgut i kishte kaluar në llogari gjyqtarit. Gjermania ka vënë në zbatim planin e masave për kufizimin e klandestinëve që tentojnë të futen në territorin e këtij shteti. 500 efektiv janë vendosur në kufirin në Austrinë, duke përdorur kamera termike, por dhe dron për zbulimin e emigrantëve. Kufiri gjermano-austriak është vendosur në masa të rrepta kontrolli. 500 efektiv të policisë kanë nisur kontrollet e kamionëve në kërkim të emigrantëve të paligjshëm, duke zbatuar planin e vendosur prej qeverisë. Kontrollet po bëhen me teknologji të sofistikuara, ku në dispozicion janë vendosur kamerat me imazhe termike dhe dron. Në deklaratën për mediat është theksuar se trenat dhe kamionet e transportit janë vendosur në qendër të operacionit. Kjo pas analizave ku rezultoi se janë mjetet më të preferuara të klandestinëve për të futur në territorin gjerman. Kontrollet vijnë vetëm pak ditë nga samiti i Bashkimit Evropian, ku u diskutua pikërisht zgjidhja e krizës së emigrantëve. Në takim u nënvizua se nuk mund të lejohet klandestinëve që të zgjedhin shtetin ku do të kërkojnë azil, ndërkaq që edhe në qeverinë gjermane tensionet kanë qenë të dukshme. Gjatë muajit qershor, CSU kritikoi Merkel për politika lehtësuese mbi emigracionin. Madje në atë kohë ministri i brendshëm kërcënoi edhe me dorëheqje. Fill pas arritjes së një marrëveshjeje të brendshme, Gjermania duket se ka vënë në zbatim masat shtrënguese, duke bllokuar në kufi kalimin e emigrantëve. Me 307 vota në favor dhe 301 kundër, qeveria e Theresa May ka arritur të rrëzojë propozimin e konservatorëve duke kundërshtuar një bashkim doganor që do të godiste automatikisht marrëveshjet e reja tregtare që mund të firmosë Mbretëria e Bashkuar. Kryeministra britanike ndërkohë ka kërcënuar ligjvënësit të rebel në partinë e saj konservatore me zgjedhje të përgjithshme këtë verë nëse ata prishin planet e saj të Brexit për çështjen e doganave. Kryeministria britanike Theresa May ka kërcënuar ligjvënësit të rebel në partinë konservatore me zgjedhje të përgjithshme këtë verë nëse ata prishin planet e saj të Brexit për doganat. Lajmi është bërëtitur nga gazeta The Times, ku në një nga periudhat më të tensionuara në historinë politike të viteve të fundit në Britani, janë mbajtur 4 palë zgjedhje në 4 vitet e fundit, duke përfshirë referendumin për pavarësinë e Skocisë në 2014, zgjedhjet e vitit 2015 në Mbretërinë e Bashkuar, referendumi për Brexit në 2016 dhe zgjedhjet e parakohshme të kërkuara nga May vitin e kaluar. The Times ka thënë se konservatorët, që mbajnë rendin në parti, ka nisur një paralajmërim të ligjvënësit pro-europian të udhëhequr nga ish-ministrat Stephen Hammond dhe Nicky Morgan, disa minuta para votimit vendimtar të së martës për doganat. Në këtë mënyrë, May ka ikur mposhtjes në parlament nga anëtarët e vetpartisë së saj. Parlamenti ka votuar me 307 vota pro dhe 301 kundër ndryshimeve në legjislacionin për tregti, sipas të cilave i kërkohet qeverisë të tentojë të negociojë për një marrëveshje rreth bashkimit doganor me Bashkimin Evropian, nëse deri në 21 janar të vitit 2019 dështon të diskutojë një pakt të tregtisë së lirë me bllokun evropian. Banorëve të Bashkisë së Kolonjës u duhet udhtojnë drejt Korçës apo Tiranës për të marrë shërbim të specializuar nga mjekët kardiolog dhe ata pediatër. Në spitalin bashkiak, ata mund trajtohen vetëm për urgjenca apo për raste të thjeshta, pasi aty mungojnë mjekët specialistë. 3 mjekë që prej vitesh kanë dalë pension, por që qëndrojnë në detyrë janë shpëtimtarët e banorëve të Kolonjës për specialitetet e tjera. Një pacient me sëmundje kardiovaskulare në bashkinë e Kolonjës duhet të udhëtojë drejt Korçës apo Tiranës për të marrë shërbimin mjekësor të specializuar. Në spitalin bashkiak, ata mund të trajtohen vetëm si rast urgjence pasi aty mungon mjeku specialist kardiolog. Jemi detyruar që të bëjmë aq sa mundemi në një spital bashkiak që të japim ndihmën e parë
dhe pastaj për ta çuar sëmurin drejt spitalit rajonal për të marrë ndihmën e specializuar. Për disa vitesh në këtë spital që duket se infrastrukturën e ka në kushte të mira, mungon edhe mjeku pediatër siç pranon në drejtori Ilir Milo. Realisht një mjek kardiolog, një mjek pediatër janë emergjencë për situatën dhe për popullsinë e qytetit tonë. Por kjo situatë përkthehet në rrezik për jetën dhe kosto shtesë për pacientët. Derisa këtu nuk kam mik specialist, do rëndojnë në xhepat e qytetarëve se janë të detyruar të shkojnë në spitalin rajonal pranë mjekut për katë specialist. Mungesa e mjekëve specialistë është një problem i vjetër për këtë spital bashkiak, ndaj zgjidhja e vetme është mbajtja në punë e 3 mjekëve që prej vitesh kanë dalë në pension. Realisht kemi 3 mjekë që kanë arritur moshën e pensionit, edhe jemi të detyruar që nga kontratat me Ministrinë e Shëndetësisë për arsye të mbullimit të shërbimit t'i mbajmë në dispozicion të spitalit, derisa Ministria na ofroi mjek të rinj specialistë që kanë mbaruar specialitetet e përkatës. Spitali, siç duket, është në gjendje të mirë nga ana e infrastrukturës, por mungesa e specialistëve bën atë jo plotësisht efikas të shërbim të rreth 11.070 banorëve që numëron bashkia Kolonjë sipas censusit të vitit 2011. 669 infermierë janë në nënshtruar fazës së dytë të testimit, ati me shkrim në QSUT. Ky numër i bluzave të bardha konkuron fakt për 114 vendet lira pune në spitalet publike dhe qendrat shëndetësore. 669 infermierë në të gjithë vendin janë nështruar testimit me shkrim pasi më parë kanë konkuruar përmes dosjeve të vlerësuara nga komisioni. Infermierët në spitalet publike punësohen tashme përmes këtij konkursi. Ministria e Shëndetësisë informoi se për 669 kandidatë të diplomuar në shkenca teknike mjekësore dhe nga infermerisë ka 114 vende vakante si mundësi punësimi. Pozicionet e punës sipas nevojës bëhen publike nga spitalet dhe qendrat shëndetësore. Pas mbylljes provimit, komisioni nis korrigjimin e testeve dhe brenda 48 orëve dalin rezultatet e tyre. Në rast se ka pretendime, infermierët kanë 5 ditë koha fat për të ankimuar rezultatin e tyre. Vësimi bluzave të bardha nisi në vitin 2013 në mandatin e parë të qeverisë Frama, shoqëruar asaj kohe dhe me debate e protesta në radhat e profesionistëve të shëndetit. Familjarët, miqtë dhe bashkëpunëtorët i dhanë ndërkaq lamtumirën e fundit Ilia Tërpinit, një ndër kinooperatorët e parë të kinostudios Shqipëria e Re. Kjo është lamtumira e fundit e familjarëve, miqve dhe kolegëve që ndan vite pune me Ilia Tërpinin, një ndër kinooperatorët e parë të kinostudios Shqipëria e Re. Ilia Tërpini, një jetë dedikuar imazhit, bëri historinë e kinematografisë dhe televizionit publik. Tërpini u nda nga jeta para pak ditësh në Francë pas një betejë të gjatë me sëmundje të rëndë. Nëse do të flitet për karrierën e tij, 42 filma artistik dhe më shumë se 150 dokumentar janë realizuar nga Ilia Tërpini. Për kontributin e tij, ai mban titujt artist i merituar dhe mjeshtri i madh.